Një 20 vjeçare në Gjirokastër nuk mundi të marrë në krah asnjëherë fëmijën e saj të parë, pasi ndërroi jetë më njëherë pas lindjes. Ngjarja rënd ka ndodhur në orët e para të mëngjesit të së premtes kur 20 vjeçaria solli në jetë fëmijën e parë, por shfaqi komplikacione pas operacionit dhe fatkeqësisht humbi jetën. Familjarët të tronditur pretendojnë për neglizhencë nga mjekët dhe paralajmërojnë se do të ngrejnë padi ndaj tyre. Si bëri operacionin? Dhe doli infermeria na tha doli mirë. Më tha bebi është 2 kg gjysmë, nusja është mirë. Më pas vajta janë futur brëna, e pash nusën vet. Po la o klediona, të ke qenë mami çfarë mirë jam atha. Mirë se mami ne sot vi me djalë në duarit tashu. Në orën 3 u ke sëmuru, dhe më marrë në orën 4 gjysëm mua. Po çfarë kishte vajza që qesëm pas lindjes? Tan kështu mua. Që ndër në orën 3 tha e keshim gjënien të mirë tha dhe më iku në për duar tha. Si të iku në për duar më shoj u fik trupi tha, ju shua trupi tha. Ka patur bllokim në frymarrje tha edhe vdiq. Më lajmëruan doktorin tha dhe nuk ja hodhi dot. Doktori e kishte futur prapë në sallë të operimit për herë të ditë. Infermierët nuk marrin një qendrim. Njëri thotë ka pat hemoragji, tjetri thotë nuk ka nusja, nuk e di si na iku, pacienti ja se ishte në rregull. U tani do vete në polici, do bëj padi edhe vajzës bë ekspertiza të vinë atë Tiranë ajo këtë. Spitali Rajonali Gjirokastrës më njëherë pas ngjarjes ka sqaruar se sa poshtë paraqitur në spital 20 vjeçaria është asistuar nga mjekët dhe ka sill në jetë foshnjën e saj shëndoshë mirë. Pas ndërhyrjes operatore e reja ka pasur komplikacione të rënda dhe me gjithë përpjekjet e mëdha të stafit mjekësor nuk ka arritur të mbijetojë, por është ekspertiza mjekoligjore që do të zbardhë shkaqet e vdekjes së 20 vjeçares.